Ata që janë gjithmonë gati në shi, bor, diell. Çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin për të arritur qëllimet e tyre, për ta bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje në vendlindje. Ne, në Ria dhe EasyPay, e dim se sa e rëndësishme është familja. Kjo është arsyeja pse dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe EasyPay dërgojnë para aty ku vërtet ka rëndësi. Përshëndetje të nderuar teleshikues të Alb TV, mirë se keni ardhur në Personazh Alb. Në këtë të diel kemi vendosur të realizojmë diçka ndryshe, një diçka shumë të lezetshme, shumë të këndshme, duke shpresuar që ashtu do vijojë gjithë edhe intervista bashkëbisedimi me të ftuarit tan special. Ndryshe nga emisionet e shkuara për gjatë gjithë këtyre 4 viteve, sot kemi të ftuar persona jo shqipfolës, pra kemi të ftuar 2 persona shumë special, 2 angles shumë special dhe një shqiptar shumë special, kuptohet gjithashtu dhe shqiptari dhe bashkë me mua specialja këtu, të keqen. Tani, pa humbur kohë dashur miq, kam dëshirë t'i prezantoj ftuarit e mi guest për ditën e sotme dhe i përshëndesim në këto momente. Hi everybody, how are you? Hello. Hi, very well. Hi, very well. Nice to meet you. Lorenc, dashur përshëndetje, dashur teleshikues, kemi Lorenc Perlesha, i cili është arbitër në futboll, që unë e përshëndes dhe e përgëzoj, është hera e dytë sepse Lorenci ka qenë i ftuar edhe më parë në emisionin Personazh Alb, por për ditën e sotme Lorenci ka disa role dhe disa arsyeje pse është i ftuar. Është i ftuar si person, si organizatori një eventi, si arbitër gjithashtu, por e kemi edhe përkthyes për ditën e sotme, në mënyrë që gjithë teleshikuesit të kenë mundësi ta ndjekin me dashamirësi dhe ta kuptojmë gjithë bashkëbisedimin e ditës së sotme. Përshëndetje Lorenc, të lutem na ndihmo me zotin David edhe me zotin Andy. Hi Mr. David, hi Andy, how are you? Very well, thank you. Yeah, Very well, thank you very much. Thank you, nice to meet you. Të lutem jepi një përshkrim, një përshëndetje të përgjithshme, Lorenc shpejt të ftuarve tan special, si David ashtu dhe Andi. Përshëndetje të gjithëve. Sot jemi mbledhur që se kemi organizuar një aktivitet, një ndeshje futbolli për pamërsi, për një sëmundje e quhet MND, motor neuron disease. Dhe për këto jemi mbledhur sot. Okay. Lorenc, dashur, faleminderit. Now we can discuss a little bit with Mr. David. Sir, can you talk something about yourself? Can you explain something? Sure. Thank you. So I'm David and I'm Andy's father, and I was diagnosed with motor neuron disease in 2012, so 9.5 years ago. Motor neuron disease is a progressive neurological condition which currently has no cure. It gradually takes away the ability to use your arms, your legs, to speak, to swallow, to eat, and ultimately to breathe. So I am very lucky because half of the people diagnosed pass away
within 2 years of diagnosis, and the third within a year. So it's quite a very nasty, tragic condition which we're trying to find a cure for at the moment. Lorenc, të lutem, a mund të na tregosh pak, na ndihmo pak me zotin David se çfarë na përshkroi shkurtimisht? Jo, ky po thoshte që ky është i ka marrë vesh që ka këtë sëmundje në 2012-ën, edhe kjo sëmundje është që për shembull gradualisht duke humb lëvizjen nga krahu, këmbët, me frymare në gjitha me trupin, apo kupton? Dhe Mr. David është shumë lucky, është shumë me fat. Nuk i ka rajë gradë e lartë edhe se shumë njerëz që ju bje kjo sëmundje mrena 2 viteve fatkeqësisht vdesin, apo kupton? Edhe këta është shumë lakë. Thank you so much, Mr. David. You are here with us, and thank you for your time. We appreciate, to be honest, we appreciate. Thank you. Të lutem, na trego diçka për jetën e përditshme të Mr. David. And she's just asking about your daily routine or daily life, David. Okay, so at the moment, I can't use my arms or my legs. So during the day, I'm in either my armchair, like at the moment, or in a wheelchair. And I have to be hoisted from my chair and into another chair to take me to bed or to the bathroom. So I actually can't use my arms or hands at all, and I haven't been able to use them for about 7 years. So I need 24 hours a day care, which has been virtually all from Andy's mum and my wife, Helen, although we do have carers in for a day or so during the week. So, yeah, it's quite difficult, but we get on with life as much as we can. Ne na vjen shumë keq, Mr. David, për situatën tënde nga një anë, dhe nga ana tjetër ne ndihemi shumë mirë që zonja juaj, pra dhe nëna e djalit tënd Andi janë non-stop me ty, që t'japin supportin tënd, supportin për ty, supportin e tyre enkas për ty në 24 orë në 24, dhe ne jemi shumë të gëzuar që të kemi ty sot në këtë transmetim. Ne jemi shumë të gëzuar për ty që ti e gjen fuqin për të ecur përpara, për mos të dorëzuar asnjëherë, me të vërtet një gjë shumë fantastike, vullneti yt, karakteri yt, jep gjëra shumë edhe mesazh shumë sensibilizues pikërisht në këtë transmetim për gjithë teleshikuesit që po na ndjekin. Just briefly, she's saying we're happy that you joined us here today. And we're happy that you're still living your life to the fullest as much as you can. And about your wife and your children that help you, that care for you 24/7. Basically, that's just the thing. Yeah, that's correct. I mean, people get it in different ways. So some people may not be speaking now, although I'm lucky to have my voice. Others will have a breathing mask on and that kind of thing. It comes through different routes, but it is all currently incurable. But we are campaigning to raise more funding for research, and we had a success recently with a £50 million investment from the UK government. Yeah. And our scientists do have a plan to try to bring us nearer to treatments. So if you remember, do you remember the Ice Bucket Challenge? I guess you probably will. The Ice Bucket Challenge was for motor neurone disease, or ALS, as it's called in the United States. That raised a lot of money for research, and with that, they were able to identify the genes, so more of the genes which may be involved with MND or ALS. What we're moving on to now is to work with drugs. They may be new drugs or they may be existing drugs, which will alter the damaging processes that those genes cause. And that's the phase we're entering. And
there's some optimism that for some forms of the disease, they may be able to find something to at least slow it down in the next few years. Yeah. I'm sorry, sir. I need to interrupt a little bit you. I'm so sorry. Lorenc, të lutem për teleshikuesit, përshkruaje atë çka zoti David sapo e tha, por kuptohet në mënyrë të shkurtër, kuptohet, të përmbledhur. Po, thënë që prapë, si tha, unë jam me fata se disa njerëz edhe nuk flasin dot, apo nuk flasin për shembull. Po janë mundu me bo shumë aktivitete gjëra që të për pamërsi që të investojnë sa më shumë lekë këta shoqata që punojnë me këtë sëmundje. E kuptoj. Edhe kanë progres. Çdo vit del progres. Kanë investuar edhe shteti kanë investuar shumë, edhe njerëz si puna jonë Shikimi të bënë edhe tash investojnë. Edhe janë optimist që mund gjeni një kur ose gjë. Yeah. We hope, definitely, yeah. Okay, faleminderit Lorenc, thank you so much sir. Ne tani do të kalojmë pak për të folur në mënyrë që mos mërzitet Andi me neve, kështu që Andi, is your turn now, please. Andi, të lutem na trego pikërisht diçka nga jeta jote në mënyrë që të orientohemi. Okej, ne kemi kuptuar që Andi është djali i David, por diçka nga jeta jote për të patur një ide kush është Andi. Just a brief. Did you understand that? Did you get it? Yeah, about something. Yeah. Okay. Just something brief, just about yourself, basically, Okay. Yeah. So like the David's son and stuff like that. Yeah. Okay, so my name's Andy. I'm David's son, and I've known Lorenc through the football club for a number of years now. I'm actually Rygation's football club secretary, and we're organising this event for motor neuron disease on the 1st of May between Albania and Rygation's England to help raise awareness for motor neuron disease and to raise funds for motor neuron disease so we can help find cure and treatments. Perfect. Okay, më fal Lorenc, më fal, kërkojnë pjesë. Diçka mund ta përkthesh, okay. Që djali i David edhe unë andi një fëmijë, ka disa vite që një fëmijë tani. 9 vite, po? Skuadrës Rygations, kjo është sekretar të kjo skuadre. Okay. Edhe po bën këtë aktivitet për pamërsi. Andy, can you hear me please? Yes. Si ju më fal, I'm sorry, si të ka lindur ideja për të realizuar këtë ndeshje bamirësie? Pra, kush ishte kryesori që pati këtë ide për të realizuar një ndeshje të tillë mes Shqipërisë dhe Anglisë? Whose idea was it to do this event, this activity, this football match between England and Holland? Yeah. Okay, so Lorenc approached me just over a year ago now to do this event for football. We played through the football club Albania in the past, but this specific time is to specifically raise money for motor neuron disease, because I know the football team that Lorenc helps organise has done many charitable events in the past. But yeah, just over a year ago, he approached us to do one for motor neuron disease, which I think is great. Okay, thank you. Thank you, Andy. Lorencia, më dëgjon të lutem? Po. Ti je iniciatori, pra ti edhe baba yt, ne përshëndesim fort zotin Hysen Perlesha, i dashur miq, nuk patëm mundësi për efekt kohe, nuk patëm mundësi, fatkeqësisht ta kishim në mesin ton, në mesin e këtij bashkëbisedimi shumë të këndshëm mes David, Andit, Lorencit këtu në studio mua dhe zotit Hysen, por do I kemi në aktivitetet e radhës, nuk I dihet duke shpresuar,
Por do të doja diçka në këto momente I dashur Lorenc të na tregojë diçka për kombëtaren e Shqipërisë që është nga djemt shqiptar këtu që jetojnë, disa prej tyre kanë lindur këtu, disa po rriten, pra që keni I formuar. Tash na trego diçka për kombëtaren e Shqipërisë këtu në Londër dhe pastaj Andi ose Mr. David mund të na tregojë diçka për kombëtaren e Anglisë. Kombëtare të Shqipërisë. Jemi thjesht disa çuna që I lodh, shumica ka lind këtu, po shumica kanë ndoshta shumë të vegjël, po jo vetëm këtu, ka edhe çuna që kanë lind jashtë, kanë lind në Greqi për shembull. Po, e kuptoj. Okej. Mi mbledh bashkë, dhe kemi bërë disa ndeshje kështu me këtë rekej. Që gjithmonë Alb UK TV ju ka suportuar dhe I kemi filmuar, I kemi transmetuar aktivitetet e tua, apo jo? Aktivitetet jo vetëm tua personalisht ku ti ke marrë pjesë, po aktivitetet që ju keni organizuar, po. Po, normal. Edhe Prej sa vitesh ekziston kjo skuadër? Kombëtarja e djelë me shqiptar në Angli. Sa I burgja. Mund të jenë 4-5 vjet, edhe sigur tha diçka për vendin më parë që kemi bashkë ndeshje vit për vit, po këtë vit e ndryshumin që të bën ta bëm për këtë mocionin e ditë. Perfekt. Ndërsa tani Andi dashur na trego diçka në lidhje me skuadrën e angleze të lutem. Pra me këto djem kaq të apasionuar pas futbollit që kanë një karrierë të gjatë ndoshta pse jo në futboll, por që kanë vendosur të realizojnë ndeshje të tilla bamirësie. Na trego diçka për kombëtaren angleze të lutem. Just a bit about your team and the England team. Okay. Where they come from? Not where they come from. Okay. Yeah, so a gentleman called Shane is going to be managing the team on the day. He's put together a whole bunch of lads throughout the club. And we look forward to having a competitive team against our Albanian friends, some of which play for Regations and some of which will come from a little further afield. And I'm sure we're going to have a competitive but friendly game. Perfect. Andy, what do you think, më fal, I'm sorry. Çfarë mendon Andi që ju shtyn që ju jeni kaq të mirë? Cili është çelësi I suksesit që skuadra shqiptare, pra këto përfaqësues, këto djem shqiptar kanë krijuar ekipin e tyre. Ju keni krijuar ekipin tuaj dhe janë aq bukur të sinkronizuar që realizojnë ndeshje të tilla, tashmë edhe në kuadrin e bamirësisë kjo I bën edhe më të bukur. Cili është çelësi I këtij suksesi? A ma tregon pak? What's the key to this, like putting this event together, these teams together, because we gel quite well. Even though we're opposite teams, but we gel quite well. So. Yeah, exactly. Okay, yeah. I think being friends for many years through the club has been very key in the success of this event. And I think having the two communities coming together on the day, hopefully we'll have a lot of people down there supporting both sides, and hopefully we'll raise a lot of money and a lot of awareness for motor neuron disease. Andi, është hera e disa që ju keni patur ndeshje të tilla mes dy ekipeve shumë fantastik siç është Anglia dhe Shqipëria. Çfarë do të jetë diçka e veçantë pikërisht përveç fundraising për sëmundjen e babait tënd, por do të ketë diçka tjetër të veçantë, të lutem? A mendon që do të ketë diçka tjetër? And then do you think there'll be anything more? I know we'd be doing this match to raise money. But do you think there'll be anything more to it? Yeah, something more special. Some other things. Yeah, so we're going to have the Albanian ambassador coming down, as well as the mayor of Reigate and Banstead, and hopefully lots of people to come down. And hopefully we're going to make this an annual event, so we can continue bringing the communities together and raising money for good causes like motor neuron disease. Perfect.
Lorenci, çfarë mund të na tregosh ti si Lorenc në lidhje me aktivitetet? Pak a shumë në pyetjen sejm që i bëm edhe Antit, diçka ti do na tregosh diçka të veçantë, lutem? Është një aktivitet që jo vetëm për pamërsi edhe po është dhe me integru njëri tjetër, të anglezë dhe shqiptarët bashkë. Edhe tifozët që të jenë, nuk është që të jenë vetëm anglezë dhe shqiptarë, më të jetë kushdo, a kupton? Perfekt. Edhe Fantastike. kjo është ideja. Okej. Lorenci dashur, ti ke shumë vite që jeton në Angli? Ke lindur këtu ti mor? Jo, s'ke lindur këtu. Ti ke shumë vite që jeton në Angli, je integruar në mënyrën më perfekte të mundshme, nuk e di fal teje apo fal familjes, nënës, babait, fal meritave tuaja etj. Që të përgëzoj pa diskutim edhe për klubin aty ku ti e ke realizuar, për gjithë ekipin, për gjithë suportin dhe lidhje që ke me komunitetet e tjera, por posaçërisht me komunitetin anglez. E ke vazhduar, pra e ke startuar e vazhdon dhe mendon që edhe në të ardhmen do t'jesh në vazhdimsi të këtyre gjërave interesante apo jo? Se gjithmonë i kam bërë në gjatë vogël kështu, a kupton, një aktivitet vogël dhe besoj se ta vazhdoj. Andi para pak minutave u shpreh që ndoshta mund ta realizoni si event vjetor, pra çdo vit të realizohet një event i tillë, një ndeshje mes dy ekipeve Shqipëri dhe Angli. Diçka tjetër çfarë mund të na thuash? Diçka pse jo ndonjë projekt për të ardhmen? Përveç kësaj ndeshje të këtyre formateve që mund bëhen edhe vjetore. Në momentin vetëm këtë ide kemi për më ndeshje futbolli, atëherë të ardhmen nuk i dihet, të bëjmë si ndeshje, si tip mini festival, por dëgjoj, nuk e di çfarë idesh mund ta krijon. Okej, duke parë, duke bërë. Mirë, në këto momente do kalojmë te Mr. David, lutem. Mr. David, nuk rresht së falenderuari që ti je me ne. Saying again, thank you very much. There's not enough thanks for you joining us. No problem. Thank you all for doing this. We really appreciate it very much. Me too, thank you. Të lutem, Mr. David, a do na tregoj diçka në lidhje me projektet që ai ka për të ardhmen, pavarësisht sëmundjes që në një mënyrë apo në një tjetër ja ka minimizuar mundësitë, po asnjëherë nuk ja ka eliminuar për të marrë pjesë gjithandej. A ka Mr. David ndonjë projekt për të ardhmen, për të qenë prezent në të tilla aktivitete, për të marrë pjesë në të tilla projekte? Se unë e di që ai nuk dorëzohet kurrë, është shumë I fortë. She's asking if you got any other projects in mind, or maybe got anything. Oh yeah, we do actually. Because I know you are so strong. So at the moment I'm working with a friend and we're selling bottles of gin. Okay. And £8 from each bottle of gin is going to the MND Association to help research. What's another one? Another one we have on is, again, a friend of mine is organising it. We're trying a schools triathlon where they do 3 different sports in a day, and the primary schools will try to raise money for MNDA. And the final one, and I'm very lucky because I've got friends in the City of London, they have an annual cricket day. I know you don't know much about cricket in Albania, but we have an annual cricket day in the City of London where we raise money every year. I think we raise about £25,000 a year. So that's quite a nice day in the middle of the English summer to raise money and awareness for MND research again. So yeah, quite a lot on. Perfect, amazing. Mr. David, unë e di që ti je non-stop I lidhur me shqiptare, që është diçka fantastike, I appreciate it, unlimited. Tani, të lutem, Mr. David, a ke, pse jo, edhe diçka tjetër për Shqipërinë, për ndonjë bashkëpunim ose për të shkuar në Shqipëri? E ke vizituar ndonjëherë Shqipërinë?
Have you ever thought about visiting Albania? Have you been to Albania? I know you've got loads of Albania. I've travelled quite a lot, but I never got to Albania. Please go. Please visit Albania, please, as soon as possible, please. Thank you. Yeah, I'd love to come. And Mr. David, a ke ndonjë projekt që mund ta realizosh pse jo në Shqipëri ose me komunitetin shqiptar atje ose këtu diçka tjetër shtesë, të lutem? Have you ever thought about doing any other projects or activities like this with the Albanian community or any other community, really, not just... No, Lawrence, it's you and your dad bringing these ideas to us. It's fantastic to be able to do it. So, yeah, why not do some more? And we've got our other friends from Romania and Ukraine and Moldova. So it's really nice to get together, with that, we're a very multicultural society in England, and it's fantastic to do these things together. Really love it. Yeah, sure, I agree. Kalojmë tani tek Andi. Andi, gjithmonë Andi ke ndjekur futbollin, ke qenë përkrahas i futbollit, ke marrë pjesë, je i dashuruar me futbollin, ke shoqëri me komunitetet ndryshme që është për t'u vlerësuar pa diskutim. Diçka tjetër që ti mendon për të ardhmen, përveç aktivitetit, përveç diçka tjetër nëse mund ta ndash me teleshikuesin që na ndjek në këto momente? And know that you're into football, you've always been into football when you do these activities like the one we're doing. Have you got anything else planned or anything in mind? Part of football activities? I mean, I've played football for a long time, since I was a little boy. But in terms of motor neuron disease, I hope to keep raising money and keep raising awareness. I know, for example, with everyone's got a tough time of the cost of living crisis, and I hope to advocate soon for those who are disabled, including those who have motor neuron disease, who constantly have to have medical equipment on, and it means that their energy bills are going to be going through the roof, just in order to keep themselves alive. So hopefully, through the Motor Neuron Disease Association, we'll be able to make some progress on that as well. Thank you, Andi. Diçka mund ta përmbledhësh, Lorenc i dashur, të lutem. Unë kam losur futbolli tjetër, po nuk është futbolli, po unë gjithmonë të punoj, të ndihmoj njerëz që janë jo vetëm me punë, por edhe me smundje, po veçanërisht me këtë sëmundje se kanë. Perfekt, kuptohet, është normale. Edhe me punën si tash janë rritë gjatë çmimet e elektrikut, për të punoj edhe më shumë, që të ndihmoj njerëz që kanë nevojë. Fantastike. Fantastike, Andi. Në këto momente, Mr. David, Andi dashur dhe Lorenc i dashur, do të kemi në monitor disa fotografi që kemi arritur të sigurojmë, janë nga disa aktivitete që keni realizuar prej disa vitesh, dhe unë do të kisha dëshirë nëse Lorenci, o David, o Andi, mund t'i përshkruaj, nuk e di cili prej jush është më i mirë, shi sa bukur. Flamuri anglez, flamuri shqiptar together, fantastike. He's gonna show some photographs of past events. Oh yeah. This one was against the Lucy Rayner Foundation. Yep. This match. That also has significance to our family. My dad, so Andy's granddad, was both chairman and manager of Merstham Football Club in the 1970s. Yeah. Por që kjo fotografia që ndeshja është realizuar ke një skuadër që quhet Merstham Football Club. Okej. Por nuk kanë qenë me këta, kanë qenë me një organizat tjetër. Tjetër. Por që ky është një aktivitet që është realizuar edhe ka marrë pjesë edhe skuadra dhe ekipi yt apo jo, Lorenc? Ekipi ka marrë pjesë, po jo ekipi këtu, që një ekip Po, tjetër. ekipi yt ka marrë pjesë, por unë e paraqita sepse është shumë bukur ato dy flamujt bashk, ashtu siç ju jeni bashkë sot e gjithmonë, kështu që për atë. Po ky David po thoshte që ka lidhje se kjo Merstham Football Club
Ja ti David, më thonë gjyshi janë, ka qenë president Po. të Bravo, faleminderit shumë Lorenc për përshkrimin edhe faleminderit edhe David gjithashtu. Ndërsa kjo fotoja do na tregoj diçka? Apo, kjo është charity, pra charity event i bamirësisë që do realizohet me datën 1 maj 2022. Na trego diçka të lutem përveç atyre që sapo ke thënë Lorenc, që mos të përsërisim, diçka tjetër? Pastaj vetëm kjo është aktiviteti me me datë 1 maj, në orën 12:30 hapet portat, dëshirojmë që të marrin pjesë sa më shumë njerëz, gjithashtu edhe Arbiter TV, kush do që të jetë. Edhe të lutem Lorenc na trego pak vendodhjen me korreksi, të lutem. Vendodhjen, pra ku do zhvillohet aktiviteti, të lutem. Është këtu në Rajget, në South Park të fusha, të klubi. Aty është. Okej. Faleminderit. Kalojmë tek fotoja tjetër, të lutem regji e dashur. Vetëm pak qaste, sapo të kemi edhe foto të tjera në mënyrë që ti përshkruajmë. Po, të lutem më ndihmo Lorenc. Ja, kjo është një ndeshje që kemi bërë me këta. Do you remember this, Andy? It was against you guys at Rajget School. Yeah. Kjo ishte një ndeshje që kemi bërë me ta. But this one it was last year. Kjo ka qenë, më fal, vitin e shkuar? Jo, ka qenë 2019, do you remember what year it was? Okay. Okay. It was a couple of years ago now. Yeah, it A was couple of years ago. Okay. All right. Okay. Mirë, kalojmë tek fotoja tjetër e komentojmë. Këtu keni qenë së bashku me ambasadorin, me zotin Qirko. Po, këtu kemi një montazh të disa fotove në disa evente të ndryshme, mos gabohem. Na trego diçka shkurtimisht Lorenc, të lutem. Kjo prapë me këta është, me këtë skuadër që do dozë me 1 maj, por ka vite kjo mund të jetë para 3-4 viteve. Okej. Pra kjo tregon që Lorenc, ti zbashku me ekipin anglez, zbashku me babain, me Hysenin dhe me të disa përfaqësues të komunitetit në zonën ku jetoni, keni realizuar disa aktivitete për disa vite rresht, apo jo? Okej. Vijoj me të tjera materiale, të lutem. Këtu është Lorenci. Lorenci, që është ajo diplom, certifikat që ke në dorë dhe kush është zonja në fjalë? Kjo është mayor i Rajget Banstedt, këtu ke kjo zona që ku jeton ne. Okej. Edhe kjo ishte për festën e 28 nëntori. Okej. 2021. Dhe Okej. kjo është certifikat për mua që zhvilloj të aktivitetet të Perfekt. ti faleminderit. Bravo. Okej, shumë bukur, duke shpresuar që të kesh të tilla sa më shumë aq më mirë. Edhe unë ju falenderoj shumë për ku na shkoi Andi, iku Andi. Iku Andi, mos. Andi, where are you? Okay, thank you. Tashti kemi arritur në fund të emisionit, të dashurit e mi. Do të kisha dëshirë që nga Mr. David të merrja një mesazh sensibilizues, diçka për jetën, diçka për trit, diçka për forcën që nuk duhet të dorëzohemi kurrë. Çfarë mund të na thuash, Mr. David, të lutem? We're coming towards the end, and so just to wrap it up, sort of thing, just David, something about what you think or what advice do you have for the younger generation, or not to give up, or something like that. You got something to say? Well, with MND, no, let's not give up. Let's keep fighting for meaningful treatments and then a cure. And I think we will find something probably to slow it down in the next few years, and probably to cure it within, let's say, 10, 15 years. So we must keep fighting for that. But the other thing is, in terms of society, I mean, let's have more of these multicultural events where we're mixing with each other in the places and the great places where we live, with the wonderful friends that we have, and that we are making with new people all the time. And that's what Rajgation's football club is all about. Faleminderit shumë, sir. Faleminderit shumë. Tani do
të kalojmë tek Andi. Dhe e njëjta gjë është edhe për Andin, please. Same for me. Yeah. Okay. I think both of my parents, my dad's strength throughout his diagnosis and time suffering with MMD, and my mum, who has been a full-time carer throughout his since his diagnosis as well. I've taken great strength and really admire them for all that they've done. And I think events like this will help raise awareness that this isn't as rare a condition as we might like it to be. And when something like this happens within your family or within your communities, for a family or community to come together to help battle this and raise awareness and raise money so we can find a cure and meaningful treatments. Faleminderit shumë Andi. Lorenci, të lutem, e njëjta gjë edhe për ty në mënyrë që ta mbyllim bukur, cili do të ishte mesazhi yt sensibilizues? Mesazhi im do ishte që ka lloj aktivitete do të zhvillohet gjithmonë, jo vetëm shqiptar anglisht, po me kudo. A kupton? Në rëndësi se nga vjen çfarë gjëre jetë. Po edhe duhet ne si komunitet shqiptar duhet të mësojmë edhe disa gjëra kur vjen disa lloj sëmundjes. Unë këtu për shembull këtë sëmundje se kam pas dëgjuar më parë. Pa diskutim. Pothuajse asnjëri nga ne nuk ka qenë informuar, saktë. Nuk kam qenë informuar, edhe duhet të lexojmë shumë, duhet të dëgjojmë njerëzit që kanë të lloj sëmundje, se duhet të luftojmë gjithmonë, duhet të ecim përpara. Është e vërtetë. Shpresoj që të vinë sa më shumë njerëz aty me datë 1 maj. Duke shpresuar, ne I bëjmë thirrje edhe nga studia që të takohemi me datën 1 maj në adresën, me ndihmon Lorenci dashur. Lexoje të keqen. Me datën 1 maj dashur miq, ndiqni. Faleminderit shumë regji dashur si gjithmonë në momentin e duhur. Takohemi pikërisht në stadiumin gjithë informacionin e keni aty po shfaqet tani në ekran. Është një ndeshje bamirësie për një sëmundje të veçantë, ashtu siç edhe zoti David e përshkroi pak më parë, e cila prek gjymtyrët, pra nuk mundet personit lëviz duart, këmbët e tjerë dhe disa persona fatkeqësisht nuk mund as të flasin, kështu që suportoni të tilla aktivitete dashur teleshikues, merrni pjesë në këtë event që realizohet me datën 1 maj dhe do të jetë shumë bukur përveç se kemi skuadrën, ndeshja pra do të realizohet mes 2 skuadrave, Shqipërisë dhe Anglisë, ose Angli-Shqipëri, nuk ka probleme, njëjta gjë është, dhe përveç se është një ndeshje bamirësie, përveç se ka pjesëtar të komunitetit shqiptar dhe angles, janë edhe disa komunitetet të tjera që do marrin pjesë si futbolldashës dhe si përkrahës të eventeve të tilla bamirësie. Mirë, Mr. David, Andi dashur, Lorenci dashur, unë ju falenderoj shumë pafund për prezencën tuaj në këtë transmetim, duke shpresuar që kemi përcjellur diçka shumë interesante nga ju, duke shpresuar që kemi marrë edhe mesazhe interesante nga ju. Ne do të takohemi me datën 1 maj 2020 ora 12:30. Ju falenderoj shumë përzemërsisht, Mr. David. Posaçërisht ty, jetë shëndet dhe do të mirë, pa diskutim edhe Andit edhe Lorencit, po Mr. David më special. Thank you very much for joining us, and especially to you, David. Just you have a long and healthy life. Thank you so much. And to us, Andy, and me and you as well. Yeah. And we'll see you on the 1st of May. Yeah, thank you so much. Thank you. Thank you shumë. Faleminderit shumë. Ju përshëndes fort edhe see you soon. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Faleminderit, gjithë mirat. Suksese. Dashur teleshikues, keni ndjekur kështu një intervistë shumë speciale të ditës së sotme me të ftuar speciale edhe për evente speciale, duke shpresuar që edhe ne do të jemi në takim në datën 1 maj, por ne fillimisht duhet të takojmë të dielën e ardhshme për të realizuar të tjera intervista dhe gjëra interesante. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e Albukej TV në vijim. Bashkë, mirupafshim.
ata që janë gjithmonë gati në shi, bor, diell. Çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin për të arritur qëllimet e tyre, për ta bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje në vendlindje. Ne, në Ria dhe EasyPay, e dim se sa e rëndësishme është familja. Kjo është arsyeja pse dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe EasyPay dërgojnë para aty ku vërtet ka rëndësi.